Diskutuar, a ka ndonjë ndryshim për shembull te tabori politik? Një send është, zotri Sadiku, mu m'doket tepër e nevojshëm, kur mungohet përfaqësimi i vërtet, vota humb mu m'doket kuptimin. Edhe kjo është mesazh nga të gjithë qytetarëve në shtetin jonë. Edhe për LVV, edhe për listën serbe, edhe për tjerët subjektet politike. Brenda e komunitetit serb ne e kemi 8.000 votët ma pak. 8.000 votët ma pak, që se bom, bëhemi krahasim me zgjedhjet e dhjetorit. Çka na spjegon ajo? Mu m'doket, edhe une nuk votova, sepse se kam pas për kë me votu. Jo, ke pas, ke Në një anë e kemi pas listën serbe që shërbejnë Vučićit edhe Beogradit. Në anën tjetër, ashtu quajtur një grupi e serbë të ndershme, cilët janë të shërbejnë personalisht zotri Kurtin. Unë e besoj dhe unë jam i sigurt që boll më. Boll më që mas këto zgjedhje nuk do të erdhëm në pragu e gjykatës kushtetuese, që nuk do të kemi mo shkeljen e kushtetutën e shtetit. Edhe mu m'doket që do të përfundojmë këtë ashtu quajtur luftën kundër pushtuesit që e kanë kap shtetin, sepse tregohet në këtë period që ata ashtu quajtur çlirimtarët e institucionat e shtetit e Kosovës tash janë të kap atë. Që do me thonë, ekziston një maksim që